1600, kështu që kja është para 5000, s'ka qare. Përshëndetje kite, jena këtu me video të reja, sot jena këtu me sajtin ton Panda Skin dhe që mos harroni me përdor promo kodin EDMON ku i keni 35% depozit bonus, edhe na po shkojna me një depozit kogja të vogël, kësa radhë kena met pa lek shkret, kështu që Prishtina vetëm 400 euro, derisa të konfirmohet depozita, kthehemi pas pak, këto 400 kena mi bajt lamsh. Dhe ja, ku u kthenëm depozitave se u konfirmu le që mos harroni ta përdorëm qëtu dy promo kode. Shofi, një në spes edhe tani promo kod tjetër. Any classic, ok, nice try. Nice try. Kena 475 euro që mona gjithashtu në këtë sajt e keni premiumin i cili kushton vetëm 7 euro, exchange-in edhe store-ën, nikosisht për juve kena bo edhe giveaway. Giveaway është këto ku është njëna prej giveaway-eve ma të mëdhaja në men prej 630 euro. E vetmja mënyrë është mi regjistruar depozit prej 20 euro edhe mi hap 12 kesa ka 18 cent. Gjithashtu është edhe Apple Roll, na më të mi mulla i pasmi, po presmi edhe pak ta këshinu sot pi bojna, daily kartën edhe task dhe fragments. Këto dyja janë, gjithashtu edhe levelat, rewards për shembull levela, më janë marrë këto, ok, e pas një marrë, më me op njanën, ok, po më shumë jop të trijat. Edhe këto, level 2, edhe qëto. Dhe se këtë levelat i kena hop, level 17 jam, kështu që i hapëm qëto level 17 komplet. Kju, po, e sa kecin se pas në pas marrë. Prem streamin. Uf, edhe një Asimov. O, edhe një Thikus. Edhe një thik tjetër. Edhe një thik tjetër. E këto së një. Kështu që këgja këna bo pare qëto, na i ka thy ketë komplet. Sa parën qëto, e pas mi marrë profit gjallë. Kështu që këgja nice, ka puna nëse edhe na i dënë edhe pak me qitë 400-she. 700, dhe më thonë. 750 euro dhe që mona i kena. 750 euro. Kështu që super. Kisha shku, i kisha ik, qëto ti iki që të centa bese shumë pe ngarkujnë. Ti iki veç këto shumë atë mëdhaja. Ka që të centat pi rrezikojmë. 34 euro, hajde, let's go. Maksimum, jo, pa pas mi mëri maksimumin. Shumë i tema ka është një. Hajde, ja ke pas qëto. Hajde, në është e jam po. I gjiri, hapëm që ato, shka me po, fati. Vonë të ka një ambo fati, fati. Kishtina ta shoh qëto. Sa po bojnë? Na mera, hajde vazhdoj ashtë. Ok, u kapën qëto, bere qëto i këthënëm, sa i kena tash, 737 era. Shkojna tash edhe Halloweenin, dhe më mos harroni eventin e Halloweenit, këto mëni me qena skin, mëni me sill spinin, asë njerës në ka qëllu dhe i sot, 3 copat njëjta, kështu që s'po presëm ymit. Shkojna ato puna e kes, delfinin mati se kena qelë, po më duket që delfinin mati se kena qelë, kështu që është koha mu kthy te delfini. Let's go baby. Hare be delfin, hare drapa e thik të mirë. Drapa diçka të mirë delfin, drapa, rrezika diçka, qysh dhe ti. Are të copa. Na vaja mre dema një thikë, bele. 45, shumë të tare 4 copa. Një na, një thikë e vaqë të, 92 erë. Ara atë rishtë, u bo shka u bo. Dema që atë i kej, bele vëlla. 36 erë, minus. Thikë, sna, na la që atë snaj, bele, mate, kotë. Ara adri. Që ti ke, bele, dy e ke. Që to jepi ka dy, jo, vëlla. Ara adri, edhe pe bojna një battle case. O, të ma nalke qatë na vaje. 34 erë. Pe bojna një battle dhe shumona edhe pe bojna share mode me tre veta. Pi vendos mi da kesa që. Da kesa të lirë mos po dropin pa hiri naj sen. O, jo, jo, këta bosi. Jo, as këta. Sa u banë, 65. 65. 83. 91. 95. 97 e 40. Ta më është një span. Okej. Me tre veta, bam, 28 runda lëshomona, kështu që shijoj jeni këta runda, pi shijojna ka dal dal, mos po na dropin diçka ofenziv ketë me shku, për shembull të tret me bu mi bo ka pa narke që të tret për shembull mi bo ka 200 euro na kishte. Se nëse të të kesa Allah, zë në 40 euro se cilin kes 280 euro. Hajde be ka 5 me drop se cili. Po nuk po dropin, janë të dropit centa. Ka 2 euro, 8 euro, që do, po dropin në njerë, pi drop ka 8 euro. Mua 2 euro, mi ka drop për 5 euro. Këti aronit dyshit veç një herë, këti treshit veç një herë. Do të me drop ma shpesh plus 5 edhe GG i shkon. Drope në erë që të snipe, Allah, kur hes në i dropit, e ky sharki është. Ata më të kesa, nuk i dihet, fatit, për momentin, një thik me bo me drop, pu, na i këthen së të kede, ka 30 euro dhe më thonë. Kështë që veç një thik vynë mu drop, ka 30 euro na i then. 100 euro një thik prej vlerë. Are, pandan. Mos harroni që më promo kodin Edmond, linku në description edhe në komentin e parë janë të klikueshme linkat, kështu që regjistroni në giveaway. Ka meta do më të kesa për momentin jena dapt. Një një zej që Allah që ti ja thej. A i thej neve, pa, kede se. Sa ma shumë e mrëju lerën që ma mirë është. Se jena grup. Që që me pasi ne, thej që shkon mirë. Are dorë, dorë, leja, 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 leja. T'ja lon këtë dorë që ti. Nami i pare vish këthy. A gjasht kesa, s'po pritet me drop diçka të hajrë. As kë se kam rritë të dhejqën bele. Me na u pas këthy gjysa pare. Po si dihet alo edhe katër kesa, janë edhe një dy të fundit të shtrejtë. Na shta e mrejnë të dhejqën. Thikën, le, leje bre që të thik. Leje që të thik. Thika na kishë nxerr pare, baba, na kishë nxerr. Që kjo është e shtrejtë. Snipe 14. Are, e fundit, komodo. I bani bila 50, ke 66 euro na u kthena, 21.000 molla i kena, kështu që po shkojna pe hapmi 2 molla ka 10.000, mos po kapmi diçka fort. Hale që të thik, are be thikën, ale para akordin, para akordin zemra, para akordin. Nale. Nale. E famina, s'mo ishe kur qysh me në para akordin. Are dhe njerë, are be dhe njerë mos po kapëm. Ta lën knajfi, ta lën knajfi, dy ta lën knajfi, ma ej. Mos me manol njonin muti ma i madhje. Muti ma i madhje nëse se manol njonin. Ho ti s'mish. Kuku bo, na lujti ketë. Ti i ke sot senda ti këshyrëm që shi kena punt. ka më najse. Të atëra po bajnë këtë, qëta ja, qëta më këtë të kap një dishka. 131 euro. Ta këshyri sot pore, na u kam bo qëto. 1200 euro. Sa ka sa 1200 euro? Së është keq, po provojna hala. Po provojna hala. Mos po na i dan. Sa ke të poshtë keq kja, okej. Po shkojna tash të naltë. Bravissima, bravissima që keni 190 që na i ka nimu fort. Hajde një herë të naltë. Bravo. Bravissimo. Kështu që ka gja mirë që tash jena. 1350 euro. 1350 euro. Ara është te poshtë tash. Bravo bre. Kuku boba i vet. Jes mos i njësë. 11 a 34. Hajde një herë te poshtë. O, që ky be je, që ky je se mu ke nëzej keq. Mu ke nëzej keq po më dokat. Sot dojna mu kap, sonde dojna mu kap fort. 1470 euro lë shumë. Hajde mos po kapu me një herë fort. Që në mleqe, edhe ku ka një në mleqe tjetër. Pas. 24. Hajde për mi 5000. Ah, like sër. Që kja për mi 5000. Bravo, 225. Që ajo u këthy 1500 euro. Hajde anja për mi 5000. Ah, në. Nër 1000 shumë keq. Që kja nër 5000. Që ky. Që ky je lo që ka man. 1600. 1600 baby. 1600, kështu që kja është para mi 5000, s'ka qare. Let's go baby, hit me baby, 1922 euro lë shkomona, pa t'ja fus mi payout që soj shumë se s'po rrezikojna ma shumë heq, kështu që let's go payout se ma, kena me të spelojna vetëm pas sente që mona, pin zero mi qëtu edhe natën e mirë për sonte, mos harroni like, subscribe, share, comment, Pizgërmes që shë dini edhe vetë, na në kripto i nxjerrmi, shkojna me këtë 1919 euro, po na vikan, kështu që let's go baby. Këto pare i morëm xhepin e majt, shive danashme, mos harroni promo kodin Edmond. Edhe po që keni.